Designed to test limits. Designed to be brilliant. Designed to intrigue. Designed to break through. Introducing Precisionist, the world's most accurate watch with a continuously sweeping second hand. Bulova, designed to be noticed. Apcom, e vetmja kompani në Shqipëri që ofron tre shërbime në një kabëll. Televizion, ku përfshihen platformat digital, Super Sport në formatet Full HD, si dhe shumë kanale të tjera shqiptare dhe ndërkombëtare. Internet me shpejtësi fantastike deri në 20 megabit për sekond pa limit. Telefoni fikse, me të cilën mund të kurseni deri në 80%. Përfitoni nga oferta e fundit tre shërbimet vetëm për 2499 lekë. Vetëm në Apcom. Janë disa momente në jetë kur kupton se ajo çka vlen më shumë është të kesh forcën për të zgjedhur atë që mund të kuptojë nevojat tuaja, ëndrrat tuaja, përmbushjen e nevojave të jetës suaj. E vetmja që mund të kuptojë ju. International Commercial Bank, tek ne ju vleni. Ne ju ofrojmë Shpërblimi im, depozita e re me afat me 3 vjet norma interesi të garantuara, të cilat arrijnë në 8.5% dhe mundësi fleksibël në pagesën e interesave. Vizitoni tani dyqanin Vodafone më pranë jush dhe zbuloni ofertat më të reja. Tashmë ju mund të kryeni një rimbushje me Vodafone e-Top Up, duke filluar nga vetëm 100 lekë, si dhe të përfitoni bonuse speciale me minuta dhe megabajt për rimbushje mbi 1200 lekë. Vetëm në dyqanet Vodafone. Power to you. Vodafone. Hej ti, çka dëshiron të bëhesh kur të rritesh dhe të piqesh? Jogobella Fruit, sepse atëherë do të futem në cot jogurtin e lezetshëm. Vetëm jogurti më i mirë mund të bën këtë. Cot Jogobella, e vetmja me ekstra copëza frutesh. Ekstra. Tani, të gjitha bebet lindin në spitalin amerikan. Me super paketën e lindjeve 9 plus 3, nënat e reja mund të zgjedhin ndjekjen dhe lindjen në duart e ekipit më të besuar dhe në kushtet perfekte. 9 muaj ndjekje e shtatzanisë me vizita dhe eko, lindje dhe qëndrim në spital. 3 muaj ndjekje pediatrike e bebes, të gjitha në një paketë të vetme 85.000 lekë në spitalin amerikan. Spitali Amerikan, përqafoje jetën. Alo. Po. Okej, tani po bëhem gati. Për 5 minuta fillon. Erdha. Kur jeni pjesë e rrjetit më të madh në Shqipëri, është normale që të flisni gjatë gjithë kohës, kudo që ndodheni, me këdo, sepse AMC ofron gjithnjë e më shumë. AMC Universal, paketa e re dy javore, me 2000 minuta dhe 2000 SMS me gjithë rrjetin AMC, edhe 200 MB internet 3G, edhe 20 minuta kombëtare, vetëm 600 lekë, për të gjithë klientët me parapagesë. E shohim botën si ti, plot oferta.